Marshall Engineer, ook die trailer nu vid dat titel. Låt gå också göra den här. Kitt här igen med ny video reaction. Kina med på video. Kina med på reaction. Kongen är getet med Louisel. Låt gå ta stegen gå innan sitt kong. Tja han boktade det. Det var fan kja kong och parlament. Tjus. Shumma till tjej ni vet i kanske och parlament. Tjej kan vi dag kja kong. Eller man fund. Mas ni vet i dol kong. Ta steg kyrram. Även ni även när paska ding ding så tjus. Body. Take shoe po, let's go watch them. Take shoe. Okay, melodia nuk ka ga qashe kishe po, sot të mbëlqy qatë shumë. E të shiro tekste. Gëtë zamë që ju inë, dy dhe fele ci po ding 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 ding. Okej. Konga. Nice, det är dikon. Spadi, jag vet vad ni är. Nu kan du spåta prätsmeri. Mika vill pak prätsmerit. Tjka kong. Vi tar steg kyrën pjesën e gete, Luizë tani, dhe pjesa e gete, së përdi. Kong, na e zbë diqyrsh, po. Nuk ka që patë qatë shumë sa prita. Prita pak ma shumë tybe. Okej, më dash mënoj puna copyrightit njerës. Edhe të ashti të këshirën, edhe të ashti edhe Lizi se t'ja janisë. Uuuu, këpute bilin belly dance. Mot se veç për veti se nga lujtë menç. Okej, nice, edhe që kjo më pëlqej. Edhe që kjo pjesë e gjetit të më pëlqej, nice. Lije bilin belly dance. Nice. Mira, so cash. Yeah. Zik për klap, ama ti qka ere. Si shumë plok po marre, kryje me për kadare. Ja ke njës mund ze, komplimente që jenë ze. Syzat një kopë në nu, pa ju sh... Ne, më dhëtë menoj puna e copyrightit njërës. S'kem shaj bëjmë. Qështë e ka? Qo 3D, tri her tu ere. Tri her tu ta re. Më ka doj ku hajarë, si qreni kur dën me... Ne, shumë e borë, ka me borë i mimës atë, ka me qitën. Nice. Me le, na popojna dush me shampanja. Kusho bo pis na e lojna. Na popojna dush me shampanja. Veshqit e veqe, na i hajna. Nice. Na popojna dush me shampanja, veshqit e veqe, na i hajna. Nice. Interesant. Kaja interesant. Kaja nice. Kaja zamër që ju in, dy dhe fele ci po ding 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 ding. Kaja zamër që ju in, dy dhe fele ci po ding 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 ding. Ah, ho e qa gëma ori nëtë. Ding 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 ding. Rrë, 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 rrë. Ta është të këshirëm pjesën e Eloise, ta është të këshirëm. Sa është bësaj dhe t'vja anisë. Arre. Rrëh ma tokën, lava, lava, lava. Bellu një këtë ka titu, te Luis baba. Loqka shumë e omel, si baklava. Nice. Po më pëlqen pjesë Eloise. Nuk e di pëse, amë më doke nice. Shumë nice pjesë Eloise, ta është të këshirëm, let's go dhe. Pjesë tjera ta është këto. Ama dhe i start pjesa Lizës shumë nice. Na e ktheva dhe njerë puna me ngu mirë. Bellu një këtë ka titu dhe Luis baba. Loqka shumë e omel si baklava. Apo vini këtë me mu në Big Brother. Qapa qule? Qëtë së mbëlqenj? Rehi me papuqe. Vashdo mosunal, mosunal se na huqe. Qapa qule? Ta rehi me papuqe. Vashdo mosunal, mosunal se na huqe. Uuuu, sa mirë të petri.
tash me lave puna ja njerët për dini puna e copyrightit dhe kranoj këtë kong po ja pill krejt o tu ma sill krejt pyje o kam lidh e kalle krejt klubin po del tym tanga shumë e shtrejt po ish konformati tim ka të zamër që ju in vivi fele cipu ding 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 ka të zamër që ju in vivi fele cipu ding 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 ding. Në fëllinja që një thonë dhe këtë pjesë najtë me diqysh e mirë, po apet diqysh që këmë prit në këtë që do të qysh e këmë prit nuk ka njerës të po të pak probleme me këse që këmë prit nuk ka veç a me dhenë a e mirë kështë konga, nuk o thonë që e kje që e mirë këta ding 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 rrhe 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 rrhe. Uj, trant. Ding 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 ding. Qa të bua një gitarja. Për dëf kemi pas sytë mshajt për me rock pinja, talvish, nice. O kri njerëz kaq kjer kjo video për sot, mos harroni me bo like, subscribe, share video, është një video tjera, peace out.